Voilà, dès le début. Protesta e sotme e thirrme nga dhoma e avokatisë Lesh ishte një protestë qytetare ku u dhanë të gjitha argumentat dhe kërkesat nga ana e qytetarëve se pse harta re gjyqësore duhet të ndryshojë. Duhet të ndryshojë dhe të vendoset qëndrimi i gjykatës rrethi gjyqësor kur bien, si një e drejtë legjitime dhe një e drejtë e mbrojtur me konventat ndërkombëtare për aksesin në gjykatë. Duke e ditë faremirësht që gjykata e rrethit gjyqësor kur bien ka të gjitha ambientet dhe potencialin për zhvillimin dhe mbarvajtjen e rregullt të gjitha proceseve gjyqësore, ne e kemi ngritur këtë kaos dhe këtë kërkesë duke i bërë thirrje qytetarëve që të reagojnë për gjithë arsyet të cilat nuk u morën parasysh të argumentat që ne i kemi dërguar me shkrim për para KLG-s. Përfundimisht, i bëjmë thirrje edhe një herë të gjitha instancave qëndrore, si që është Këshilli i Ministrave, të marrin masa dhe t'i kërkojnë KLG-s ndryshimin e kësaj harte gjyqësore ku të propozohet ekzistenca e gjykatës